mirë në kontinjer. E kemi ndritin edhe njëherë nga Gjilani, të lidhim edhe njëherë me të, ai por përcjell nga ofër gjitha aktivitetet saj përket flakës së janarit. Të shohim se çka kemi tutje ndrit. Përshëndetje edhe njëherë Erza dhe Like. Tash të në këtu pranë me i kam dy familjarë të Recep Malës, po fillimisht pak për tregus, për shikus, po tregoj, për ata që nuk e din se kush ka qenë Recep Mala dhe në Heberisha. Këta kanë qenë dy shokë, cilë si student në Prishtin kanë fillu me levizje ilegale para UQK-s dhe janë rezistenca e para armatosur para UQK-s. Sot 40 vjetë, në kodrën e Trimav, që është një ndryshe dhe si Vranjevci, Recep Mala dhe Nohe Berisha kanë luftu me forcat serbe për rreth një ditë dhe pas mesnatës në orët e mëngjesit të 12 janarit janë vranë nga forcat serbe. Kështu që unë pranë vetës e kom mesën dhe nipin e Recep Malës. Mesa është Reza Abdyli, përshëndetje Reza, dhe Alban Mala, nipi i Recep Malës. Përshëndetje. Përshëndetje. Apo na tregoni pak se çysh po ndihen sot? Po ne sot ndihem përveç që është përjetori dhe i kujtojmë të dy të Recep Malën atë në Iberishën, kemi ndjenjë krenarie, për ne përjetori është një lloj feste jo vetë e familjes, po edhe e Gjilanit dhe Anamoravës, ku presim shumë vizitor jo vetë prej Anamoravës, po prej krejt Kosovës, kështu që e kemi shëndru në një lloj kremte për jetën edhe veprën e tyne, jo vetë tyne, po të secilit dëshmor që ka dhënë jetën për Kosovë. Për atë kemi sikur lloj si 28 nëntorin, sikur 17 shkurtin, dhe ndihemi shumë krenar, po edhe me nostalgji, sidomos për njerëzit që familjarë të cilët i kanë e njohin, e kanë taku gjyshin, se unë kam gjysh, po nuk e kam taku, asnjëherë kam linë pas vrasjes ti, fiks 12 vjetë pas vrasjes ti, në ditën e përvjetorit, unë kam linë me 12 janar, kështu që është një simbolik kogja interesante dhe për neve është një ditë me angazhime, me miq, me familjar, me shok gjyshit, të kështu vazhdojnë. Alban, apo na tregom pak për shtëpin këtë, për shohim edhe flamurin këmëtar, sot kjo shtëpi edhe ka me u shpall në mbrojtje, apo? Po, sigurisht, po të flasë për këtë shtëpi është duhet me të vërtet shumë kohë, se me të vërtet kjo shtëpi ka qenë edhe jo vetëm migja im që ka zhvillu veprimtarinë këtu edhe në Iberisha dhe shumë tjerë, po ka qenë edhe si bazë lëvizjes ilegale. Për këtë shifni është edhe një plakat që ju vendosur këtu nga lëvizja, sepse të rritë e të reja, jo vetëm të Kosovës, por edhe në viseve tjera shqiptare kanë ardhë këtu, kanë marë frymëzim, kanë marë mësim, edhe masi migja im është burgosur dhe ka qëndruar me gati 9 vite në përbugjet Jugoslave, kjo është të përgji, ka vazhduar punën dhe primtarin e ti, dhe mund të them që si tradit, në thojzda e kësa shtëpijes ka qenë që gjithë ne, kur kemi arritur moshën 18 vjeqare, për sëri jemi burgosur nga policia, nga forcat serbe, ka qenë... Edhe para të A, ke qenë edhe te i burgosur? Po, edhe une kam qenë i burgosur, si i mitur, jam dënuar me një vit burg për të mitur, jam bajtur në burgun e tus të Gjilanit, po ashtu ka ndodhë dhe me lavën tim na imin, të gjithë tjetë me radhë, kurse prindri vlavi Recepit, Asani, edhe i ka qenë indjekur, por ka qenë jashtë dhe kështu nuk ka në rritë të burgosën. Duhet të kuptoni se ne kemi jetuar me një regjim të të mërshëm, është diçka e pa përshkrushme, pa përshëriqme e dhuna që ka ushtruar e regjimin ndaj lëvizjes, ndaj veprimtarve. Po jo mërë si shembul se dhe nëna ime, cila ka qenë edhe analfabete, nuk ka di shkrim edhe lecim, edhe ajo është burgosur dhe është dënuar me 2 vite e burg. Apo na tregom pak për bunkerin, selin e keni mësu pas luftës, apo? Dhe më thonë, këtë shtëpi ka qenë edhe një bunker. Po, që në fillim, kur ka fillu të ndërtohet kjo shtëpi, pastaj Agja Imre Gjepi është burgos, dhe në themelit e kësaj shtëpije, aji e ka vendosën një bunker. Në më thonë edhe në atë kohë, aji ka mendu për armatim, për një luft armatosur
kundër forcave serbe. Edhe për atë burker duhet të kuptoni rrethonat asaj kohës, ne kemi vepru në një legalitet shumë të thellë. Do më thonë, as kush i familjes, ne nuk i kemi ditur që ekziston kjo burker në shtëpin tonë. Deri sa pas luftës, që kujti që i ka ditë, se vetëm ata dy e kanë ditur, na ka treguar dhe pas ta ju zbuluar kjo burker. Edhe mund të shkojmë të shumë. A vazhdojmë rejze, shojmë ekspozitën, edhe... Vlen me teksu që kjo shpi është bastis prej forcave sërbe në ish Jugoslavi, ma shumë se 10 herë, edhe në gjithë bastisi ata kanë marë materiale, kanë marë edhe kanë dodhë dhe burgusjet të ndryshme të dojve, tezeve, e kështu me rratë. Këtu po i shohim edhe disa tesha, apo na dregën se qka janë qëto tesha? Po këtu e kemi bo një mini ekspozit të vogël, të shkurt sët për ndirë të 40 vjetorit. Këtu janë gjesandët e gjyshit personale, kjo është një rrypi ti, kjo është një farse flokve që halo në vjetan, është prej burgët që e ka pas, këtu janë lukë që i ka përdorë në burgë. Ma ndi këtu jënë kartolina që i ka dërgu për i burgët, jënë dvetme që nga kanë bjetu, përshka këse gjatë bastisit që shë thash i kanë marë forësat sërbe. Këtu jënë disa prej raportimeve që gazetat në Beograd i kanë bo në atë ko. Është të më rëndësi me thonë që para 40 vjetë kjo shpi në gazetat në Beograd është raportu, është paraqis i shpi terroriste dhe armisore ndaj shtetit, kurse sot po shpallet si shpi në mbrojtje të shtetit. Këto janë gjysandët e ti personale. Tesha, dhe më tonë të janë... Rrobat e ti, aty kemi rrobat e vrasjes gjyshet. Dhe më tonë me këto rroba është vrarë. Këto kanë bitë endë shajat, janë gjyshja i runë. Këtu ende, përshka këse nuk jënë marë ende prej muzeu që me u ekspozu. Me këtë rruba ka qenë kur është vra. Këtu në fotografi për shohim Recep Mala dhe në Hiberisha këta dë. Dhe këne i kena Jusuf Gërvalën, apo janë prapë... Në bjurë Recepja dhe Kadrizek. Kadrizek, atë cilin e mbonë edhe Universiteti i Gjilanit. E Kadrizekës. Qëtu e kena edhe... Bunkerin, nëse veç mujna me shti kamerën dyqysh, me po, po provojnë. Më duket që ideja që të ishte ndriti brenda bunkerit ishte e mirë, por që teknikisht më duket pak sa në telashe për shkak të lidhjeve të internetit dhe që ka bëri që ta kemi një shkëputje, do të presim dresa regjia ynë që të rrisistemoj sërish e dritin e kemi. Shohem. Endret? Apo dëgjohemi? Po, tani po dëgjohemi. Dashtë me po dhe bunkerin, cilin këna me ingjëzu për shak të sinjalit, po gjithë që shikus të dugajinit kanë me mujt me po pak më vonë për shkak se nuk jem sinjal. Ok, na e të sekëm që aty janë disa sande personalit të gjyshit, disa gjana që i ka përdurë në burg kur ka qenë, Recep Mala ka majtë burg 8 vjetë, një burg të randë, shumicën e viteve të burgë që i ka kalu në vetëmi, edhe janë po ashtu teshat e ti që i ka pas, edhe i kemi edhe teshat e vrasjes, edhe bunkerin cilin grame po pak ma vun. Na po i përshëndesim krejt qikust, unë e zbashku me Nipin edhe me mbesën Recep Malës, po ju përshëndesim nga Gjilani. Liki Erza, po ja u kaloj linje në studio. Falenderit e ndrit për juve, falendrojmë edhe një prit e Recep Malës për gjithë turin në shtëpinë e ti, për çka vetëm pas disa minutash do tjetë aty dhe Kryeministri Albin Kurti pikrish për të vizituar dhe inaugurimin që do të bëhet. Pra ishim pamje të drejtë për drejta nga Gjilani, tek shtëpia Recep Malës, që gjithë shka ndërlidhet pra pa dyshim me flakën e anarit që njësë sot në Gjilan, pra vetë se ka njësur me aktivitetën nga orët e hershme të mëngjesit. Interesant, Elirej, kështë gjithajo që ka prezentojnë besa e Recep Malës, ku tha që janë edhe robat e burgut, po dhe ato të ditës vrasjes.